Një Shqipëri që harrohet, një rini që nuk kupton, ku jemi duke shkuar. Në plazhin e mrekullueshëm të Borshit, aty ku deti përqafon bregdetin shqiptar dhe natyra të fton të harrosh stresin e përditshëm. Një grup pushuesish vendosi të ignoronte të gjitha paralajmërimet e shpëtimtarit të plazhit për të shijuar disa sekonda dëfrimin të rrezikshëm. Ajo që më tronditi më shumë nuk ishte vetëm mungesa e respektit ndaj këshillave të shpëtimtarit, por edhe fakti se këta persona, duke përfshirë edhe adoleshen, dukeshin të pavetdijshëm për rrezikun që ju kanosej. Një vend që në teori përqafohet me natyrën dhe jetën e thjesht, ka krijuar një shoqëri që ndoshta nuk e vlerëson më jetën ashtu siç duhet. Çfarë mesazhi po dërgojmë të brezi i ri? Që argëtimi dhe adrenalinat momentale janë më të rëndësishme se siguria jonë dhe ajo e të tjerëve? Në këtë rast, është e vështirë të mos përdorim ironi. Shqipëria, vendi që i njeh vlerat e jetës dhe që është i pasur me histori dhe tradita, duket se po zhvillohet drejt një mentaliteti ku rregullat ekzistojnë vetëm për t'u ignoruar. Dhe në fund të fundit, çfarë rëndësie ka, apo jo? Në fund të fundit, jeta është e shkurtër, veçanërisht nëse vazhdojmë kështu.